E tunde moj Seline, tunde të dhe. U, shkreta unë, u, bjo se më lodh. E, më gjoni më këtu me. E keni bo jo patentën, a? E keni konvertu jo patentën? Leshte ma curët. U bo ti garru me vite këtu në Itali, po teorin se merrni dot. Më gjë tash, më gjë mamën këtu se jam plak shumë, po tazi di ca gjëra. Merrni patentat shqiptare ju që keni kalu vitet e rezidencës. E ne konvertonim gjermane. E ne hesni këtu me patent. Ke cica. Ku të shkoni? Ja tham unë. Shkruani këtë numrin këtu. Shkruje numrin. 379 19 41 040. He, shkrujte. Ha me shkrujte. Për ta them prap. 379 19 41 040. Merrni këma ma patentën, e ne ju çunat mësërini mas grave, e ne ju shuket e drejqit shkoni boni patentat, se e di që ju kanë kalu vitet e rezidencës, po të paktën shkoni boni atë patent gjermane, që t'ikni me makinë, si zonja, çantën krah, e ne ju çunat, merrni telefon të burrin e ujë, shko atje, thuj o zotni patentën, rrif paret edhe, ke cica. Kështu, merrni në telefon të dhe po e soll keq për që po ngacmojnë njëri, merrni mu, më thoni mu se i nërë të punë, më shkruani privat si ju shkoj. Hajde, natën e mirë. E tunde moj Seline, tunde, të. Se pasam edhe në të? Ha, ciao, natën e mirë.